Presidenti SHBA-s Joe Biden autorizoi Pentagonin të jetën për të dërguar deri në 3000 forca rezervë në Evropë, ndërsa lufta e Rusisë në Ukrainë vazhdon. SHBA-ja ka më shumë se 100,000 anëtarë të shërbimit në Evropë, një numër që është rritur që nga fillimi i pushtimit rus shkurt 2022. Sipas autorizimit të ri, rezervistët do të jenë pjesë e operacionit Atlantic Resolve, diskolimet e vazhdueshme rrotulluese që përforcoi NATO-n dhe krahun e saj lindor. Urdhri ekzekutiv i sapo në shkruar përcakton operacionin Atlantic Resolve si një operacion emergjence i cili u jep rezervistëve të njëjtë përfitime si anëtarë të shërbimit aktiv. Asnjë trup amerikan nuk është përfshirë drejt për drejt në luftën në Ukrainë, pasi Kievi nuk është anëtar i aleancës në NATO. Zyrtarët, duke folur në kusht anonimiteti, thanë se trupat shtesë ishin pjesë e brigadës së 82-të ajrore dhe jo nga forcat amerikane që ishin vendosur në Europë. Ndihma vjen si shtesë e 8500 trupave tashmë në gatishmëri që do të vendosen në Europë, nëse është e nevojshme, dhe 3000 trupa amerikan që Washingtoni ka premtuar se do të dërgojnë në Poloni dhe Rumani.